Të poshtë. Edhe të kom kallzu edhe një ditë, kom thonë: "Oj si një moj. Po ti e jemja, unë nuk di pse tash e që më që më lumë të rame, ke që re këtë gjujsh tash me diçka." Unë të kom kallzu, unë e shoh që ashtu, tash ti që me bu. Inshallah, do Zoti është hajr edhe ecë mirë, po unë e menoj që ka me ecë shumë mirë, mes me edhe te. Uroj. Po më parasysh se këtu si jashtë nuk ka lidhje. Për mu mjafton me ecë mirë, muhabeti me ty. Kam shumë, i ki shumë tipare të njëjta me mu, edhe më pëlqen shumë që i ki që ato tipare të njëjta. Udhëtimin, des mos udhëtimit ti, shpirti lëshon. Qashtu edhe mu. Je tip gallat deri në qiell. Edhe mu më pëlqen me pas partnerin si vet, edhe unë, se edhe unë jam crazy në këtë, këtë farë aspekti. Edhe shyqyr që i ki edhe ti, se do më thonë, unë e ti bashkë, me shti mes dikën, ja lujnë ato që s'duhet shumë. Edhe kimi menimet e njëjta si unë. Ndoshta ti menon pak ma shumë se unë, se unë pritoj fort me menu këtë gjëra. Po, Gimon, mendoj Ti je shumë. Je pak ma e lidhë. Unë jam pak ma. Unë s'di fort. Të kujtohet një llaf që ta kom bo jashtë. Të kom thonë që çka bre, unë s'kuptoj kanëherë që i bini rrotull, rrotull, rrotull. Unë nuk di fort me rosh ashtu. Unë kam shumë të keqe këto. E di, E di e pse, tani se që e tu kam po lindin, natyrshme. që tu po lindin tani unë e sana ndoshta që nuk po më mi kuptu kanëherë pi teje. Unë, të kom me thonë diçka, unë të them drejt, të them, qështu, muhabeti. A të vjen mirë ty, a s'të vjen, a prekësh, a knaqesh, unë nuk e di, po unë ta tregoj me sinqeritet plot mënyrën qysh e thash. A e thash për të mirë, a e thash për të keq, a ti e din ku gjuj kungja unë ty. Amo kungjat e mi ndaj te janë shumë të rrallë. Të rrallë e për mall, edhe ata janë veç pak kështu sa më të ngutë, sa më të shti zekra Po, pak. edhe aq sa të ma coroj mu nervi, se nuk kuptoj që ku një është i vërteti. Që ku një jo, nuk është ajo e vërteta. Qyre, shumë kopili. Unë? Po, o, O, çka të je? budallat, nuk Jo. kuptoj. E të meshme. Është natë Vëllai i madh po më ofendon, unë në këtë date do largohem. Vëllai i madh nuk po ofendoj dhe kjo nga këtë date nuk do largohet. Selini moj. E kom pas shumë nevojshme me bo një si muhabeti me ty që tu në praninë një syni lula. O Gimbo, në moment fare, në momentin e parë, e di isha shumë happy, shumë e lumtur që e ke mendu këtë gjë për mua. Edhe me thënë drejtën, ua, edhe me thënë drejtën thera, pse se ka mendu ky një gjë të tillë për mua? E ke menu si sa? Normal. Qika jam e vogël pek. Po njëkohësisht në moment tani, unë ndjeva pak fare në siklet. Sepse nuk duhet lexohet sikur ti je nominim tani edhe Au. ku di unë tani e bëre këtë veprimin edhe se për mu ti e din, e thash tani po e them edhe një herë që për Zotin unë Gretën e du shumë. Edhe e ndjej, edhe pse unë nuk e shpreh për ditë, unë e ndjej që qoftë larg. Dita nëse Greta ikën, unë realisht do ndikoj shumë, kupton? Edhe thjesht nuk dua të lexohet sikur kjo mund ndikoj në nominimin tonë. Unë e thash kështu. Po njëkohësisht e kuptoj shumë mirë atë që the ti, që the mund të jetë kjo nata ime e fundit, edhe unë kam pas nevojshme ty t'i them të gjithë. Edhe unë kam pas nevojshme që me ty me pas një diskutim të tillë. Edhe e kam kuptu më shumë edhe më mirë që te shpella, që ne të dy merremi vesh shumë mirë. Çfarë më pengon mua shumë janë mendimet e njerëzve këtu brenda.